Përshëndetje nxënës, ja ku takuam përsëri së bashku. Sot do trajtojmë në historinë e klasës së 8 temën politikat kombëtare për të dalë nga kriza në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britani dhe në Francë. Tema kyç që do trajtojmë, ekonomi tregu, kursi i ri i Rooseveltit, ekonomi e komanduar dhe nacionalizëm. Çështje që do të trajtojmë përpjekjet e vendeve demokratike për të dalë nga kriza, përpjekjet e vendeve totalitare për të dalë nga kriza. Përpjekjet e vendeve demokratike për të dalë nga kriza. Ekonomia e vendeve demokratike liberale, siç ishin SBA, Francë, Angli e të tjerë, karakterizohej nga një shkallë e lartë e ekonomisë së tregut. Çfarë është ekonomia e tregut? Ekonomia e tregut është ekonomia që bazohej në sipërmarrjen e lirë, ku çmimet përcaktohen nga tregu. Në vende demokratike, qeverit kërkonin marrjen e masave për të dalë nga kriza. Në SBA, shteti ndërhyri për hartimin e një programi me frym demokratike të hartuar nga presidenti Franklin Roosevelt. Edhe njëherë, cilat janë vendet demokratike që morën masa për të dalë nga kriza? SBA-ja, Anglia dhe Franca. Çfarë qeverisje kishin këto? Qeverisje liberale. Çfarë respektohej në këto qeverisje? Gjithë lirit dhe drejtat e njeriut, njëkohësisht respektohej edhe liria e pronës private. Mi po këtu ekonomia ishte një ekonomi e tregut. Çfarë është ekonomia e tregut? Një ekonomi që bazohej në sipërmarrjen e lirë, ku çmimet vendoseshin nga tregu. Kursi i ri i Rooseveltit. Ne përmendëm që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kishte ardhur në pushtet Franklin Roosevelt. Ai mori disa masa për të kapërcyer krizën dhe probleme që kishte në vend. Me çfarë u mor Roosevelti? Së pari, u mor me uljen e papunësisë, me rigjallërimin e ekonomisë dhe përmirësimin e jetesës. I mari me ratë se si u ka përcyen këto. Papunësia u luftua duke hapur vende pune në ndërtime publike në të financuara nga shteti. Shteti ndërhyri në ekonomi duke financuar hapjen e bankave, uzinave, fabrikave, fermave bujqësore dhe shoqërive tregtare. Gjendja punojësve u përmirësua nëpërmjet uljes së kohës së punës, rritjes së pagave, ndihmës për të papunët, invalidët dhe të moshuarit. Edhe njëherë, çfarë përmbante kursi i ri i Rooseveltit? Uljen e papunësisë, rigjallërimin e ekonomisë dhe përmirësimin e jetesës. Si u bë përmirësimi i jetesës? Nëpërmjet ndihmës së madhe që dha për të papunët, për invalidët dhe për të moshuarit. Përpjekjet për të dalë nga kriza në Britaninë e Madhe. Në Britaninë e Madhe, qeveria e zhvlerësoi monedhën, poundin, duke favorizuar në këtë mënyrë shitjen e mallrave jashtë vendit. Kjo siguroi një shtresë të madhe parash në vend. Gjatë kësaj kohe, ulën tarifat për mallrat që importoheshin. U nxit prodhimi vendas dhe importi. U morën reforma që prekën gjithë jetën sociale. Në Britani u krijua një nivel më lart jetese. Edhe një herë, çfarë ndodhi në Britaninë e Madhe? U ulën tarifat për mallrat që importoheshin, u nxit prodhimi vendas, u morën reforma për të përmirësuar jetën sociale dhe u krijua një nivel më i mirë jetese. Përpjekjet e dalës nga kriza në Francë. Kujtojmë që edhe në Francë, kriza ekonomike kishte prekur atë. Në Francë, ajo u përballua nga reformat ekonomike dhe sociale. Masat u morën nga fronti popullor me në krye Leon Blumin. Ne kemi përmendur që në krye të Francës, kur erdhi Leon Blumi, pati një lloj zhvillimi ekonomik. Reformat që ndërmori Blumi, u rritën pagat e punëtorve. U kufizuan orët e punës dhe u shtetëzuan sektorë të ndryshëm të ekonomisë. I përsërisim së bashku, si u ka përcyer kriza në Francë
nëpërmjet reformave të ndërmarra nga Leon Blum. Leon Blum kë drejtonte Frontin Popullor në Francë. Kush ishin masat? Së pari, rriti pagat e punëtorve, së dyti, kufizoi orët e punës dhe shtetëzoi sektor të ndryshëm të ekonomisë. Përpjekjet e vendeve për të dalë nga kriza, sidomos në vendet totalitare. Politika e regjimeve naziste në Gjermani, në Itali, bazoi në ndërhyrjen e shtetit në ekonomi. Kjo ndërhyrje si do të ishte? Ishte një ndërhyrje autoritare. Prioriteti i dha industrisë ushtarake, prodhimit të armatimeve në masë, tankeve, avioneve, ndërtimit të veprave të mëdha publike, si autostrada, porte. Mi po kush ishte qëllimi? Qëllimi ishte përgatitja për luftë. Edhe njëherë pra, çfarë prioritetesh kishte në vendet totalitare? Forcimi i industrisë ushtarake, prodhimi i armatimeve ushtarake dhe njëkohësisht ndërtimi veprave të mëdha publike. Të gjitha këto në çfarë çuan? Në përgatitjen e këtyre vendeve për luftë. Por në Bashkimin e Republikave Socialiste Sovjetike ose në Rusi, si themin e ndryshe, është e natyrës së vet izolimit. Pra, vet izolim që nuk kishte marrëdhënie me vendet e tjera. Kështu që në ekonominë totalitare Stalini bëri së pari kolektivizimin, bëri industrializimin e ekonomisë. Kolektivizimi dhe industrializimi krijuan probleme të shumta. Më 1941-shin, Bashkimi i Republikave Socialiste Sovjetike u bë një fuqi industriale, por filluan të realizoheshin planet 5-vjeçare. Të gjitha këto ne i përmendëm. Përmendëm pra daljen nga kriza në vendet demokratike, daljen nga kriza të vendeve totalitare. Një pjesë e këtyre shteteve po përgatiteshin për luftë. Faleminderit që më dëgjuat, takohemi në mësimin tjetër.